Në nënshkruhet marrëveshja themelore ndërmjet qeverisë së Malit të Zi dhe kishës ortodokse serbe në Podgoricë. Marrëveshja u nënshkrua nga kryeministri i Malit të Zi, Dritan Abazovic, dhe kreu i kishës ortodokse serbe Porfirie. Kjo marrëveshje që nga momenti i publikimit ka shkaktuar konflikte brenda qeverisë së Dritan Abazovic dhe mes anëtarëve të shumicës qeverisë. Ata pretendojnë se marrëveshja themelore është kundër interesave kombëtare të Malit të Zi. Nuk është në pajtim me kushtetutën dhe me ligjet malazeze. E para që ka reaguar pas në nënshkrimit të marveshjes, ka qënë Partia Demokratike Socialistëve Emilo Gjukanovic, e cila njoftoj se do ndërmarë nismën për votbesimin e qeverisë sa Bazovic. Kujtojmë se deri tani, Partia Gjukanovic si partia më e madhe në parlament, ka qënë bështet se ndaj qeverisë pakistë Dritana Bazovic. Ajo gjithashtu, ka dhënë bështetjen e nevojshme në kuvend për funksionimin e saj. Ndërko, edhe dhjetra qytetar kanë protestuar kundër kësaj marveshje. Marveshja themelore për mardhënje ndërmjet shtetit të Malit të Zi dhe kishës ortodokse serbe, përmban kryesisht obligimet e shtetit dhe institucioneve ndaj kësaj bashkësie fetare, si dhe i hapet mundësia e mësimit fetar në shkollat publike.